Ermal Luku ka rënë në prangat e policisë së Durrësit pasi ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar në kuadër të operacionit antidrog të koduar Tornado, në vijim të operacioneve të njëpasnjëshme për kapjen e personave të shpallur në kërkim ndërkombëtar, të zhvilluara nga drejtoria e forcës operacionale në departamentin e policisë kriminale në policinë e shtetit, është finalizuar një tjetër operacion. Ky shtetas u arrestua me qëllim ekstradimin në Itali. Gjykata e Brescias në Itali, në datë 29 shtator të këtij viti, ka lëshuar vendim urdhër arresti ndërkombëtar, si dyshuar për kryerjen e veprës penale trafikimi i lëndëve narkotike, kryer në kuadrin e organizatës kriminale. Ndërkohë vjen bashkëpunimi ndërmjet Interpol Tiranës dhe Interpol Romës për të ekstraduar këtë shtetas tek autoritetet italiane.